Sheshi i Tetovës bosh, asnjë lëvizje. Mungesa e lodrave për fëmijë ka bërë që dukshëm të bie frekuentimi i sheshit Iliria në qendër të Tetovës. Kjo po del të jetë një lajm jo i mirë edhe për bizneset që gravitojnë në këtë zonë, e që thonë se nga fëmijët dhe familjet që vinin për rekreacion janë bërë idare. Por kryetari i komunës së Tetovës Bilal Kasami tha se këtë vit nuk do të ketë lojra për fëmijë në sheshin e Tetovës. Ai thotë se këtë vendim e ka marrë pas ankesave nga qytetarët për zënje të hapësirës publike dhe keqpërdorim nga ata që kanë marrë leje viteve të kaluara. Sipas Kasamit, komuna është në kërkim të një hapësire tjetër në afërsitë e qendrës ku do të dislokohen lojrat për fëmijë. Ne do të adem që bulevardi, në fakt sheshi Iliria nuk është as për fast food dhe nuk është as për ata lloj të bizneseve apo lojrave të cilat nxirren. Edhe vite tjera ne kemi pasur vërejtje sepse komuna ka dhënë pëlqim për një pjesë të caktuar dhe me kushte të caktuara, por fatkeqësisht operatorët të cilët kanë operuar aty nuk janë përmbajtur atyre kushteve dhe kishte ankesa nga qytetarët se krijoi një kaos në sheshin e qytetit. Ne jemi duke punuar që këtyre lloj të aktiviteteve tu gjejmë një lokacion tjetër pa ashtu afër qendrës së qytetit ku edhe sheshi do të jetë i lirë, por edhe ata do të mund të realizojnë aktivitetin e tyre. Bizneset që gravitojnë në këtë pjesë të qytetit, pavarësisht se nuk pranuan të flasin para kamerës sonë, i thanë televizionit Koha që komuna e Tetovës do të ketë parasysh kërkesën e tyre dhe të mos largojë lojrat nga sheshi. Sipas tyre është pikërisht sezoni i verës, ai që mbulon harxhimet e tyre gjatë muajve të dimrit, kur nuk ka aq punë dhe nëse nuk vendosen lojrat në shesh me qëllim të hubimin e sa më shumë qytetarëve aty, rrezikojnë që ta ulin ndjeshëm numrin e punëtorëve apo edhe më keq, të mbyllin tërësisht bizneset e tyre.